Të dhënat private të këshilltarëve të lartë të sigurisë së presidentit të SBA Donald Trump mund të aksesohen në internet, raportoi të mërkurën në revista gjermane e lajmeve Der Spiegel, duke shtuar pasojat nga përdorimi i zyrtarëve të një bisede grupi në sinjal për të planifikuar sulme ajrore në Yemen, numrat e telefonit celular, adresat e postës elektronike dhe në disa raste fjalëkalimet e përdorura nga këshilltari i sigurisë kombëtare Mike Waltz, sekretari i mbrojtjes Pete Hegseth dhe drejtori i inteligjencës kombëtare Tulsi Gabbard mund të gjenden nëpërmjet shërbimeve komerciale të kërkimit të dhënave të hakuara të hedhura në internet, raportoi media gjermane. Administrata Trump është përballur me thirrje për dorëheqjen e zyrtarëve të lartë mes kritikave dypartiake pas zbulimeve të turpshme të SHN-s. Grupi i bisedës, i cili përfshinte nën presidentin JD Vance, Hegseth, sekretarin e shtetit Marco Rubio dhe të tjerë, diskutoi planet e ndjeshme për të kryer sulme ndaj objektivave Houthi në Yemen nëpërmjet aplikacionit Sinjal, duke kërcënuar potencialisht sigurinë e ushtarakëve dhe grave amerikane që marrin pjesë në operacion. Të mërkurën në mbrëmje, Trump mbështeti Hegseth duke thënë se ai nuk kishte të bënte me këtë dhe i quajti skandalin një gjueti shtrigash. Numrat e telefonit dhe adresat e emailit, kryesisht aktuale, janë përdorur në disa raste për profilet në Instagram dhe LinkedIn, shërbimin e ruajtjes së cloud Dropbox dhe aplikacionet që gjurmojnë vendodhjen e një përdoruesi. Der Spiegel raportoi se ishte veçanërisht e lehtë për zbuluar numrin celular dhe adresën e emailit të Hegseth, duke përdorur një ofrues komercial të informacionit të kontaktit. Ai zbuloi se adresa e emailit dhe në disa raste edhe fjalëkalimi i lidhur me të mund të gjenden në më shumë se 20 rrjedhje të dhënave. Ai raportoi se ishte e mundur të verifikojë që adresa e emailit ishte përdorur vetëm disa ditë më parë, shkruan The Guardian. Ai tha se numri i celularit çoi në një llogari WhatsApp që Hegseth, duket se e kishte fshirë vetëm kohët e fundit. Numrat e Gabbard dhe Waltz thuhet se ishin të lidhur me llogaritë në shërbimet e mesazheve WhatsApp dhe Sinjal. Der Spiegel tha se kjo i bëri ata të ekspozuar ndaj instalimit të spyware në pajisjet e tyre. Ai madje tha se ishte e mundur që agjentët e huaj të kishin spionuar gjatë bisedës së fundit të grupit Sinjal mbi planet top secret të SBA-s për sulme ajrore ndaj rebelëve Houthi të Yemenit më 15 mars. Waltz përfshiu padashi një gazetar në bisedë, Jeffrey Goldberg të revistës The Atlantic. Revista publikoi detajet të mëtejshme të bisedës të mërkurën. Der Spiegel tha se 3 zyrtarët nuk ishin përgjigjur kërkesave të saj për koment. Këshilli i Sigurisë Kombëtare tha se llogaritë dhe fjalëkalimet e Waltz, të referuara nga revista gjermane, ishin ndryshuar të gjitha në vitin 2019.